ligjit në atë pjesë, sepse do të ishte shumë e rëndë që edhe një jetë e humbur të për shkak të zgjedhjeve lokale në të cilat diku 95% të popullatës sërbe nuk do të merret dhe nuk do të marrin pjesë. Andaj duhet të jemi shumë syqel që kjo çështje të zhvillohet ashtu siç po na sugjerojnë miqtë tanë amerikanë dhe siç i ka thonë edhe Diell Lajçak Zotit Kurti, po edhe sot vetë ambasadori amerikan, po edhe ambasador të tjerë. Duket sikur ka në fakt një lloj mos përputhje ndaj asaj çfarë kërkohet qeverisë së Kosovës, që nga njëra anë mbështetet për çështjen e sovranitetit, por nga ana tjetër i kërkohet vazhdimisht të shty hapa që kanë të bëjnë me çështjen e sovranitetit. Pra thën këtë, a do të ishte një shtyrje e këtij procesi zgjedhor dhe një lloj pranimi për ungesën e sovranitetit të qeverisë së Kosovës, e cila tashmë po kritikohet së paku nga banorët e zonës, nga shqiptarët aty, se nuk po e luan siç duhet rolin e saj në mbrojtje të këtyre qytetarëve për shembull. Po ne nëse i referohemi kësaj çka ju e thatë, ne asash s'kemi themi kështu ligjshmëritë, shtrirje të ligjshmërisë në veri. Pra, problemi është kjo çështje, ne duhet bashkëbisedim me serbet lokal, këtë nuk e ka bërë kryeministri hyn, dhe si institut shumë shpesh kemi qenë kritik ndaj kësaj qasje të ti, sepse tashë 2 vite nuk ka komunikuar me serbet lokal, dhe si pasoj e gjithë kësaj kemi një situatë çfarë e kemi. Nuk e di tash çfarë thot Ministria e Punëve të Brendshme dhe Ministri Sfesla në konferencë për gazetarët të cilën po e presim, por konsideroj dhe shpresoj që zgjedhjet do të shtyhen sepse nuk ka asnjë kusht. Ne mbrëm kemi qëndruar deri në ora 19 e natës dhe kemi pas situatën shumë të acaruar. Nuk dua që